Kulla e Turanit është një objekt historike tradicional i vendosur në skajin lindor të fshatit Turan, vetëm pak kilometër larg qytetit Korçës. E ndërtuar në shekullin e 19, ajo ka shërbyer si kullë mbrojtëse dhe banimi, duke përfaqësuar tipologjinë karakteristike të kullave fushore të juglindjes së Shqipërisë, me mure të trasha, hapje të pakta dhe funksion theksuar mbrojtës. Sipas kryeplakut të fshatit Ilir Skënderasi, prej vitesh kulla ka hapësuar dëmtime të shumta, por rreshtet e dendura të kohëve të fundit kanë përkeqësuar ndjeshëm gjendjen e saj. Për këtë arsye, banorët kanë kërkuar ndërhyrjen e menjëhershme të institucioneve përgjegjëse. Me kullën e fshatit Turan ka ndodhur ky fenomen. Nga vitet ka filluar të degradohet sa nga sa. Duke filluar nga vitet, fillimisht u hapën muret, pati probleme filloi të binin pjesë e çatisë, nga ana tonë është bërë shqetësim drejt duke njoftuar njësinë administrative ku në mbulon neve Drenovës, nga kryetari i njësisë është bërë probleme, është dërguar një shkresë pranë monumenteve të kulturës, pas drejtorisë të monumenteve të kulturës në Korçë, dhe është bërë problem gjë në Ministrinë e Kulturës që mbulon këtë. Dhe gjithashtu kjo vazhdon të jetë në këtë gjendje. Kam qenë prezent ku kam marrë në telefon drejtorinë e monumenteve që ka thënë si do bëhet problemi. Kanë thënë që do ndryhet, do vazhdojmë, po ama prapë vazhdojnë të mos ndryhet, siç e shikoni. Përveç se këtë anë, kjo ka dhe anën tjetër, sepse ju e shikoni që aty është brenda oborit të një familje dhe rrezikon dhe jetën e banorëve, jetën e fëmijëve që jetojnë këtu, dhe ku qenë kurioze është vetë fakti. Këtë gjendje, kjo është për keqardhje. Turistët janë shumë të interesuar ta shikojnë, të pyesin për historikun e kësaj kulle, se është në llojin e saj e veçantë, por ama në këtë gjendje çfarë do shikojnë turistët? Do shikojnë duke e rënuar. Nga ana e drejtorisë monumenteve të kulturës në Korçë, bëhet me dije se ekziston një projekt për restaurimin e kullës së Turanit, monument kulture i kategorisë së parë, por pa dhënë një afat konkret se kur mund të nisë ndërhyrja në terren.